Une me band ton, për hirtë por dhe më thonë, ashtë e ko 2 vite, që ashtu 2 vite, 3, une nëse isha të bo muzikë në Drenas, adin ko në vend temin, që ato e ko po band ton në që, adin ka pëlqy, paka shumë, tani në arro në kontakt, band të ka thot që une... Pra, jo e keni zbëllu në farë mire, kështo. Amo, band të one e jep maksimumin, tash të tërkun se divish të one e jep maksimumin, që ato më ka pëlqy që band të më tha ka diçka që mujna me punu një bashkëpunim ose diçka me mu bashkë. Dhe atë kalera të band to, pikrisht për këngën e fundit me na fol. Për këngën e fundit që kom lansur para një muaj më duket, që kemi në Hana, dhe kam hala në projekte tjera që më punime në fakt, edhe ato jenë pak ma ndryshe, pak ma stil gangsta pak, se me shkuvec në qa stil të gjithë dhe janë ishte më të po bajat si... Pra ke eksperimentu kështu me stilet vendimet? Më shpejt besoj se do të lansohet në Korrik. Pra këgja afer, që në ka lansimi këngës tjetër, ajo pak ma stil ma ndryshe se kjo tjetra. Normal, unë që shë një vane muzike mas pronti që të, aja ka me ko shumë e furt. Po besoj që duke marrë parasysh tash sezonën e verës, këto këngë edhe pak ma shumë dëgjohen, duke më përshtatë ndërsa edhe sezonës, pak i ka ato specifikat e veta. Normal, po. Në çdo këngë ka atë stilin e vetë edhe për shembull verës diçish tash edhe dashni këto ngohen, ama ma shumë ngohen diçish këto ma gangsta që këto ma... E japin një farë vetë besimi, kështu bashkë. është... Ka të specifikat e vetë, asë personalisht edhe unë i dëgjoj këto, dhe jënë diçka që përshtaten me kohën, po edhe dimret se jo. Amo ato dhe izë mas shumë të ashtë verës. Po, çdo këngë ka atë kohën e vetë që përshtatet. Përmande këngët për dashni. Po. A ki ndoshta dedikim, tamon ndoshta një eksperiencë personale, apo kështu përgjithësi dashuria? Po kështu në përgjithësi nuk janë dedikim shumë, se gati edhe kretë më kanë thonë veç dashni që ka vo, mos janë dedikim në njën, ama më pëlqen që kështë stil edhe kom po që po më shkon shumë. Edhe thash se mos me vërtun që edhe në këtë stilin tjetër. Po. Pak ma gangësin këtë, pak ma... Cilat u ka përshtat ma shumë? Po normal ma shumë dashni më ka përshtat, ama... Zdi diqysh më ka hinë zemë, diqysh me vërdu me kongë dashni, po edhe me këto, me stilin tjetër këto që jenë ma gangsta, ma trap. Dashuria me të vërtet kështu është, mund me thonë, një inspirën për krejt këngëtarët, artistat, shkrimtarët, gjithmonë kemi ndoshta material, sepse e ndjejmë, dhe është një lloj ndjenje që është e papërshkrueshme me fjalë, por përmes artit pak a shumë, mundemi me i bu drejtësi kështu duke përfaqësuar domethënë në forma ndryshme të artit, po ashtu mundemi të thonë që është pak më e vështira për me përfaqësuar drejt. Po është pak më vështirë ndoshta, edhe për me shpreh diçish, po për këngë që vazhdojmë i bu me dashni nuk pe kam problem tash, e di çka po duhet me shpreh, çka me shkruan tekst, çka... Mirë po besoj që ndërkohë ka me arë ndoshta një këngë dedikim dhe ju keni pas aftësitë që me të vërtet me shpreh në mënyrën më të mirë. Kismet besoj që edhe një këngë do t'jetë dedikim, që e kam punu, edhe besoj që kam i përqy krejtëve. Do me thonë ju keni këngë të punuara që vetëm pritet më lansu ndërkohë. Po. Do me thonë gjatë tërë verës, ju këni bu para përgatitje dhe alo pa unë zej koha mirë, kështu? Po nxejet tani bëhet edhe ma mirë. Që me që ngoti, po. Projekte ka, diçka bando ka projekte, sakt nuk e dina me qëfar do të cilën ko, po e kim dhe projekte paka shumë, edhe tash e kim normal fillan sezona e këtyne mërgjimtare që i vinë Kosovë, fuqeshëm si gjithmonë, normal, e kuptohet. Çka ka të veçantë kjo sezon? Kjo sezon të one po fuli personalisht, ka veç që kur vi mërgjimtarë dhe më thotë të buen krejt. Edhe që ato më përgjën të më thotë se na pa mërgjimtarë s'ka kur gjon. Janë festivalet janë ma nëryshe, janë është naja pak ma nëryshe, lodhje normale, kuptohet.
Po, sezona ka në malë venin e vetë, si gjithmonë tani kim ko. Sepse ndoshta edhe në pjesën tjetër të vitit kemi lodhje, muzika është një punë e cila ka konstant, pra nuk e kemi një orar të tësh, që vetëm mbarot, më thonë aty puna edhe nuk merrem me to, po edhe kur nuk është sezona kemi gjëra, po shto në lëvizje, ato jo përmendet që i keni të punuara, pra gati vetëm për të lansu, edhe pastaj vera vazhdo me festivale ndryshme, me performanca live, me lansime, kështu. Po, zakonisht të këngët që janë për verës, këto janë ishim punimet gjadimit, mi bogati kret, mi punu për verën, kështu që kur gjenë vakti verës, mi pas gati edhe veç i lancën. Çka të inspiron ty personalisht për me bo një këngë? Inspiron kër shkrej në studio, edhe di qysh një nësë shumë ma shlira dhe zdi di qysh edhin edhe mu një vetë. Në muzikë, normal në muzikë, njëri ku shkë ta shumë për veti për fulli, njëri ku shkë në muzikë në studio, hen me një studio, kam shuk, jarona që shkej, dhe më thotë nervozën që ato e shprejhi. Dhe më thotë njëna pak ma rahat. Tani kur të është njërin publik me dalë për shamull festivale, është pak ma nëryshe, tani ato njësh edhe ma mirë. Ama për një studio, sa do qovë me konë nervoz, të ato e shprija të farë talentin tanë, shu që jem pak ma i qetë. Është një zonë sigur? Normal, është një zonë sigur. Dhe më thosë, nuk i para zisa vetë, dhe më thonë një është ma rahat. Mund është me qenë vetë vetja? Po, fleks. Pra ata ndoshta në studion tuaj të njët, e këni gjithë atë bashkëpunimin, atë vlerat e përbashkëta, cilat ku dëni ndoshta edhe qëllimet e njëjta më pas, me arritë sa ma shumë suksese së bashku, dhe prandaj ndoshta kur të dy personat e kanë njëjtin vullnet, atëherë nuk kemi ku me qalu. E din edhe mu një vetë, gjatë vjeç këshim koncerte që e japim maksimumin edhe publiken janë i knaqë shumë me DJ-n, edhe me artistin, e din edhe vetë qa bëhet aty.